habit Beniada, arditi fle akoma me bibiron në gojë. Një nga temat e diskutuara në shtëpinë e Big Brother People Benia ka qenë dhe marrëdhënia e Ardit Cunit dhe Beniada Nishanit, të cilët duket se kishin shumë afrimitet në nisje të rrugëtimit të formatit, gjë që u stopua me daljen e Arditit nga shtëpia më e famshme në Shqipëri, ndërkohë që ky i fundit ka folur shpesh për Beniadën në dalje të ndryshme televizive të tij. Ndërkohë, ditën e sotme, Beniada ka qenë e ftuar, është përgjigjur një sër pyetjesh mbi dinamikat e Big Brother VIP. Një ndër to ishte edhe marrëdhënia me Arditin, ku pyet lidhur me deklaratat e këngëtarit për të. Modelja u shpreh se midis tyre nuk ekziston asgjë dhe asnjëri nuk ka patur ndonjë pëlqim apo interes për njëri tjetrin. Ajo shtoi se midis tyre ka vetëm miqësi, pasi Arditi është një shok shumë i mirë për të. Arditi më duket sikur po fle akoma me bibiron në gojë, sepse nuk kemi pasur asnjëherë asnjë gjë. Ai nuk ka pasur ndonjë pëlqim ndaj meje dhe as unë ndaj atij. Është një shok i mirë, por nuk ka shans që ne të dy të lidhemi. Është përgjigjur shkurt Beniada.